Ndryshimi i çmimit të bukës në shumicën e furave në kryeqytet pranohen nga qytetarët, të cilët shprehen shqetësim për këtë situatë. Sipas tyre, ndryshimi i çmimit të produkteve të furave ka një ndikim në kostot e përditshme duke shtrejtuar jetesën. Në këtë situatë, duket se ka nisur edhe abuzimi pasi disa fura sipas qytetarëve nuk kanë ndryshuar çmimin për peshën e bukës. Çmimet kanë ndryshuar edhe te disa produkte të tjera të konsumit të përditshëm. Tregtarët e miellit thonë se shkak për këtë situatë është mungesa e grurit në tregun vendas dhe atë ndërkombëtar. Sipas tyre, kjo situatë mund të ndryshojë vetëm nëse nxitet prodhimi vendas që për këtë vit është reduktuar ndjeshëm në vetëm një muaj. Shqipëria, një nga shtetet më të varfra të Evropës, renditet si vendi ku banorët e saj shpenzojnë më shumë për bukë dhe drithra në raport me të ardhurat e tyre. Sipas tabelave të publikuara nga Instituti Evropian i Statistikave Eurostat, shpenzimet nominale për bukë dhe drithra si përqindje prodhimit të brendshëm bruto ishin 4.8% në vitin 2020, më të lartat në Evropë.